as internet tjetër, pa të ndihmë ekonomike, ka 6 muaj që më kanë ndërpres. Ne jetojmë 7 pjesëtarë të familjes, 90-92.000 lekë. Po, këtë 6 muaj akon pas vetëm shumë vështirë se ju hërçën 6 muaj, hala nuk e di se e kanë fut asa kanë fut. 3 muaj pa pagu drita, të s'kom të ardhëna. Shumë vështirë, me këtë rritje shmime shumë vështirë. Nuk ka fuqi blerëse se një rritje kanë ikë në migracion. Pleshtërit nuk konsumojnë dhe na jemi shumë gjendje ekonomike shumë të vështirë.